Një fenomen i tillë mund të ndodhë një herë në më shumë se 10 vite. Në një relief prej 8 km gjatësi vi bregdetare, ditët e fundit plazhi i Divjakës është pushtuar nga miliona gjallisa të ndryshme me styre guaska krustacesh dhe aluvione. Eksplorues dhe vëzhgues prej vitesh i bregdetit të Divjakës, Altin Hila shpjegon si një fenomen të rrall, pasi në ditët normale numri i prurjeve të detit arrin vetëm në 500 deri në 600 të tilla. Gjithë bregdeti i Divjakës, që nga qendra e plazhit të Divjakës deri në gryklidhjen e lagunës madhe me detin, vëren praninë e guaskave me një rendiment të jashtëzakonshëm. Mund nuk e di fenomenin e kësaj arsye, por për mua është një kuriozitet jashtëzakonshëm. Për hilën të ri që e detit vit pas viti si dhe ndryshimet natyrore të klimës, janë një mundësi për shpjegimin e asaj çfarë ka ndodhur. Është çuditshëm për arsye sepse moti këto dit nuk ka qenë me fenomene klimatike, as me stuhirat fuqishme, as me dalje lumenjësh, që ndikojnë në një fenomen daljes guaskave. Numri i madh dhe për masat të normales të guaskave dhe krustacave kanë tërhequr vëmendjen e biologëve e studiuesve të ndryshëm, të cilët po grumbullojnë materiale studimore për këtë fenomen jo të zakonshëm.